thjeshtësiti, një vend I bukur dhe një vend që ju mund të relaksoheni, por ajo që është e veçanta në këtë qytet tashmë përveç njësër fabrikash të përpunimit të peshkut, është edhe fakti që këtu ndërthuret biznesi me artin mrekullisht bukur. Shkojmë më njëherë të njohim Fish City. Kush udhëton drejt Elbasanit tashmë gjen një destinacion të ri për ta frekuentuar. Rozafa Fish City, një ndërthurje ndërmjet modernes dhe historikes, por edhe klasikes, e bën një atraksion për zgjedhës, për vendas dhe të huaj. Larg zhurmave dhe smogut, Fish City është ambienti perfekt për familjen tuaj. Ju mund të dëgjoni aty zërat e natyrës. Rozafa Fish City ndodhet në Elbasan, një qytet ky shumë afër Tiranës, gjë që e bën edhe më të lehtë për turistët të cilët vizitojnë Shqipërinë. E veçanta e këtij qyteti të vogël është elementi historik. Ata që e kanë vizituar nuk I kanë shpëtuar fotove të shkrepura në veprat e artit. Rozafa është kompania me madhe peshkimit në Shqipëri, me një flotë prej 12 anijesh peshkimi dhe 4 qendra të mëdha përpunimi, duke shndërruar atë në një gjigant peshkimi në Adriatik dhe në Detin Mesdhe. Ata ofron një gamë të madhe produktesh për tregun vendas dhe atë ndërkombëtar. Produktet janë 100% të freskëta dhe vijnë në tryezat tuaja, duke ju afruar me shijen dhe fuqinë e Adriatikut. Fabrika Rozafa, emri shqiptar I industrisë së peshkut në tregjet e huaja, I dedikohet qytetit të Elbasanit, duke futur kështu Shqipërinë me forcë në tregjet rajonale dhe evropiane përmes produkteve që janë të rësisht made in Albania. Ngritja e kompanive ka futur një standard të ri në industrinë e peshkut dhe ofron punësim për një numër të madh punonjësish. Dhe ne e thamë që në Fish City gjithçka është e veçantë, e ashtu quajtur rruga e kombit na shoqërojnë një sër thënjesh motivuese, sepse në fakt do guxim që të ngrihet një biznes I tillë dhe unë do të ndaj me ju në mbyllje të këtij materiali një nga thënjet më motivuese. Era dhe dalgët janë gjithnjë në anën e detarit të Zot. Nga fabrika në tavolinë, Rozafa Fish City, ndër të tjera, ka punësuar edhe qindra qytetar shqiptar, duke ju hapur atyre dyert për të qëndruar në vendin ton dhe për të punuar në Shqipëri.